këto ditë fundjeturi po vazhdon shpërndarje e shpërblimi pensionisteve si pas vendimit qeveris për festat e fund vitit, çdo pensionist do të merte shpërblim 5.000 lek të reja. Në shkall qarë këtë gjitha zyret postare janë përfundim të shpërndarjes së pensioneve. Në zyren postare, numër 2 në qytetin e Prenjasit, shpërndarje po vazhdon pa probleme dhe pa radh. Punojësit e zyres postare u kanë kërkuar pensionisteve që të ruajnë distancimin fizik dhe të përdorin maska mbrojtëse. Si pas punojësës e zyres postare, shpërndarje e shpërblimeve është kryer në masën 90%. Si pas pensionisteve, shpërblimi dhënë nga qeveria shqiptare ishte mjaft i domosdoshëm, pasi do të ndihmonte shumë nga ana ekonomike. Por ka dhe pensionistë të cilët gjykojnë se shpërblimi është i pamjaftueshëm. Marrë dhe shpërblimin, po me se kam të gjuar që te këtu janë të knaqër, po mendimi të, me se kam të gjuar, do me thasë... Po ju vetë, i knaqër me këtë shpërblimin? Unë janë shumë i knaqër me shpërblimin e me shpërblimin. A s'ka pas probleme, sot e kom datën, sot e. I gëzuar apo? A i gëzuar, dhe ti, a i në 5.000 lek, në i të në 1 milion, për i rëpezi. Knaqërimi se që duham shumë, nevoja të nësë kësën kur, por... Me gjatë kënaqërimi, nga shërbiset jemi kënaqër nga punojse, këtu vinë, këtu nga marrën punë, në regull, me fjartë të mira. Shërbimi është i pak, e? I mira. Shumë i pak. Shpërndarje shpërblimeve për pensionistët do të vazhdoj edhe pas festës së vitit të ri. Zyrat postare do të fillojnë punën në datën 2 janar për të shpërndarë shpërblimet për pensionistët, që s'mundën t'i merrnin para festës tradicionale të vitit të ri.